Da. Ca fika si uran biqelqet. E unë për ty se së ndjela mal. Jetojmë të dy në mes Tiranës. Po që së rastisëm njerë për balë. Me ori të krypsha, tru të krypsha. Ori, ma fal por... A vashoa Marildo. Pa që kam një javë që prese dire televizionin e vasa mora vje që duhet ori këtu. Një javë me mafje. 24 sa i bjeve. 168 orë. Oh. 1.080 minuta. Uenci, qa plasë e kjeni? 604.800 sekonda, se i bera logari. I ka, wow. I ka logari. Po pse më pret koç? Po, që ta kuptoj. Doja të thoje një laf, po doja të thoje kështu, surat. Surat? Je. Yeah. Po ha, më qa lafi? Janë se këti qoftë. Ka që kisha unë atë natë e mirë. Prit pak, prit, prit. Qa të presune, mua më ka bler mami pull të thenur edhe sprajt në shpijenë. Ku më ban vend i muarë? A Marildo më falë, tani të lutëm se the atë që the, po ti nuk mund t'i kësh pana dhe thënë të pak të në mua pse e the. E me jo se këti qo, po qysh me, një që mund bush mendja mua të vija të përputhe shandin nga kjo ikën. Qa është jo punë shuaj? A Marildo për të gjallë, mos të shqetsoj, misioni vazhdojnë, ti mund të shkosh atje. Qysh vetë, me këtë përputhe ma t'ju me Arjan Konomin. I thret mendje si... Pasaj... Ajo djede që ti ishe kupidi ati, ti ishe mafja që i lirë. A Marildo, unë me vërte isha kupidi ati, e? Ivo më ofromë. Po unë tani ka një mision tjetër, kuptan? Qa e misioni? Po një mision që ma kanë dhe në qyetarët, që më detyron që të kemi tjetër përgjësi, nuk mund të vazhdoja në mision. Po unë që ngella panose. Po mua mu bëhen duar gjak me ori, në detergjentët. Ka moshën t'la i e në tanime. Po qërë të bëjun më falj? Ti të më gjesh nuse, atë e të bëhesh. Ore, qëfar thua, more, si të gjej nuse? Ma ke borç një nuse me bëtë. Borç? Do më bëhesh në një andin a paramenti me. E, me. Do i thësht e një lava asaj Belindës për mua. Belinda Balukut më të pësës. Apo i qmendje nuk që i ke asë më të, disë e është me pësena jo. Amerildo, nuk e kam hasëm. Asë unë atë, asë ajo mua. Ne kemi qëllime ndryshme, mendime ndryshme, qëndrime ndryshme, po hasëm nuk kemi. E me mi na falë, ori se të shanë Belindën, e avash, na falë. Po asë ajo. Kujt ma? Borës me. Kujt borës me? Dojë posë një lafë për mua, borës. E ke për bora muzhajqin e pësës? Ja, shoti prap të asmi vete mendja ma. Mua? Ore, nuk jam blesun. Qëfar të va, do bërë serios të ne? Mi. Kam dy pyetje këshu me speck. Për ti. Ola të këtu. Po, e ke nga truar speci me bananën, Amarildo. Ska gje, e sjaroj vetat e ma bjetë. Shqyqyr, kemi pyetja. Ori, e lani bjej. Pa. Moj vini na installa tjeri on braqës, kur nga fosa ty të foltonja, si më duke si se arin do taj. A Marildo, po qërë thua që shkjo pytje? Pytje shkjo? Po qatë them, unë një që doja nga partia juaj, ajo iku ju beri naftën juve. Kë, mo, ku iku? Po iku me se ta la vendin ty. Që, mua, për mua që nga them për duaj, tur. A Marildo, ke ndo një pytje për mua? Ja, ma kam dhe një pytje për ti. Or, jela në bijaj. Unë, ja. Po ti kena njeme. O, Marildo! Kena një, vo jo. Dona japës në i kafe, vejsh më në pushje më vjetët. A, Marildo? Kja se ti i plëson të gjitha, e kushtet e mami ti i plëson. Se kjo, ka të rjetën e vetë, është një koqiri, është gjotë që mësa ba. E, është mësuar. E bukur, po është, shikojë. Me qëta gjëndën? E mirë, është. Deputete e është, ka gjera ndorë. Qa duha me, unë drut? A Marildo, më than që është një djallë ambicios, një gazetari mirë, që do bëjtë sa pyetje, që ka një perspektiv për para, po ti që në kërke gjëkundisje. Po që në themu? Ja, më bejti një pyetje. Më zeta në ngushtë, ma, se unë jam mafje, nuk kapen, devjoj. Nuk e di ngushtë apo gjërë, po...
Ngush, ngush. Pyetje për sot, për shembull, yeah. Cilat janë targetet e tua për vitin 2023? Qeta. Qeta. Oh. Dale, mo filmoti, ako kshapke. Qa tragete shtoj ti me? Po jo tragete, mo. Po qa? Targete, qëllime. Qëllime? Qa do i kërkoj babagjyshit e vit, thoj ti? O, zot. Po, Amarin, do qëfar do t'i kërkosh babagjyshit për këtë vit? Po, ndizë e mafje. Babagjysh. Beqet zene i nuset me rogët mire. E atë kishën. E atë kishën se ngordha. Po beqet punoj në shtetë, që beqet ma më regullon dhe më. Mire. Ku je, ma më beqet. Mo e zeme e dorë kofshën e kaposhit, se e erda, mo ta nisi me shirkë të vitë. Mirë me, mbaj aty, iko.